Faleminderit shumë. E dashur kryeminist i nderuar ministres Jarto, dashur miq, mendoj që po premtoni një vendim mjaft rëndësishëm sot, sepse ndoshta jargoni i procesit duket shumë teknik që hapëm grup kapitullin e parë të negociatave, por kjo nuk kupton që tashmë for the substantive negotiation. Është çelur rruga për bisedimet thelbësore, çka nën kupton që tashmë do të negociojmë kushtet në të cilat Shqipëria do të jetë antare e Bashkimit Evropian. Kjo është ajo çfarë po ndodh sot. Doja po kështu që të falënderoja presidencën hungareze që ka nisur punën duke e vendosur zgjerimin jo vetëm si përparësi politike, por po kështu duke i kushtuar përpjekje të jashtëzakonshme për të nxitur e përshtyr përpara procesin institucional, çka nën kupton që të merren e të zhvillohen të gjitha ndihmat e nevojshme, zhvillohen të gjitha takimet e duhura për të ecur përpara edhe drejt përmbylljes së bisedimeve të antarësimit. Është e pa diskutueshme tashmë, mendoj, për BE-n dhe për udhëheqësit e saj që zgjerimi është mes tri përparësive kryesore. Është mes këtyre tri përparësive sepse pas zgjerimin Europa nuk mund të bëhet më e fortë. Na duhet zgjerimi që Bashkimi Evropian të bëhet më i fortë. Krahasuar me pikën nga e nisëm në 2019, kemi bërë një rrugë të gjatë përpara. Më kujtohet shumë mirë dita e parë në detyrë kur mundesh të telefonoja kryeministrin Rama në mëngjes herët sepse ishin përballur me një tërmet shkatrues. Tërmet me shkallë Richter 6.4. Ndërhym me njëherë në përpjekje për të ndihmuar dhe mendoj që kjo formësoi edhe pjesën tjetër të mandatit. E jo vetëm i dha formë mandatit, por solli po kështu edhe një qasje të re. Sepse ajo çfarë trashëgova nga Komisioni Juncker dhe kryeministri e përmendi tashmë, ishte më shumë një skenë si një makine për flasur se sa një portofol. Kishim tri përpjekje të dështuara për të arritur marrëveshje për nisjen e bisedimeve për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo ishte pika nga më duhej ta filloja. Dhe në thelb u desh që politika e zgjerimit të ngrihej më së pari në këmbë dhe pastaj të merreshim me integrimin e mirëfillt, që do të thotë të dinim se si do të arrinim ekonomi të ngjashme, shoqëri të ngjashme në Ballkanin Perëndimor edhe përpara se sa të ndodh antarësimi, dhe kjo u bë përmes planit ekonomik të investimeve. E para ishte të hartonim një metodologji të re dhe pastaj i treti është edhe plani i rritjes që tashmë po e përshpejton zgjerimin dhe për të bërë të mundur që në fund të mandatit të komisionit të ardhshëm ne të mund të shohim kryeministrin Rama që të emëroi edhe komisionerin e parë apo t'ia propozimin e vet për komisionerin e parë në komision. Kur diskutoja me kryeministrin planet e mia dhe i thosha që mendoj se mund të bëj maksimumin, ai më shihte, nuk e njihnim njëri tjetrin, por më shihte, si ta them, me një nivel modest pikpyetjeje nëse kjo do të ishte e mundur. Dhe është e mundur, sepse Shqipëria ndërmori një qasje